Të ndëruar shikues, rradha për musafirin në studio dhe si që ju paralajmërua me ne për sot është Albinot Maloku, politolog, përshëndetje, miserdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Të ndëruar, më në fund dua arrit një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë sepërket targave, cila pothuajse siç edhe u raportua edhe në median ton, por edhe faktikisht edhe vetë njerëzit në pushtet e thonin që është një situatë jo lakmueshme apo e tensionuar në veri e kështu me radhë, por megjithatë se shef një këtë marveshje të mbrëmshme, cila nuk ndryshon përveç ditës që ishte para 2 ditë në fakt apo 3, që kryeministri Kurti dhe Aleksandar Vučić pas 6 apo 8 orësh diskutime nuk arritën marveshje, kurse dje apo mbrëm u arritën marveshje. Tash afro mikrofonin pa mafën se mundesh. Tash teknikisht, po flas vetëm nga aspekti teknik. Është u kriju një atmosferë tensionuese e qëllimshme. Synimi ose mendimi ose shpresa ishte që nga gjithë këtë tension që u kriju nga kryeministri i vendit në kuptimin e shpjegimit situatës, më pastaj edhe një presion i jashtëm shpjegimit gjendjes së derisa përdoren shprehje që është mundësi konfliktuese, luftë ngjashme. Dhe erdhëm deri në moment ku dita famoze për takimit mes kryeministit Kosovës dhe presidentit Serbisë pritej me pompozitet se çfarë do të prodhoj, por arsye se kjo mund të konsiderohej si më thon dialogusi i Kosovës Albin Kurti si kundërshtues në vazhdimsi i procesit dialogut po vente me një situatë ku do të mund të konkludonte diçka. Dhe pat një largim. Bashkimi Evropian luajti një rol jashtëzakonisht jo të mirë, jo të hishëm, për mos më përdorë ndonjë shprehje tjetër, ishte jashtëzakonisht jo korrekt nga aspekti lehtësuesit në raporte diplomatike, pat për herë të parë një njanshmëri të hapur ndaj Serbisë. Dhe gjatë cilën Bashkimi Evropian ishte më përfit përpara. Por në takimin e fundit, Borrelli, konkretisht Bashkimi Evropian, përveç se por ndërlidhet gjithçka me Borrellin, Bashkimi Evropian është përfaqësues i Bashkimit Evropian dhe nuk është në asnjë mënyrë përfaqësues i Spanjës, përveç se ai ishte përpara ministër jashtëm dhe ishte kundërshtues i fuqishëm i pavarësisë së Kosovës, mirë po në kapacitetin e përfaqësuesit lart, kryeshefi i diplomacisë evropiane, ai ishte në pozicion që nuk do të duhet vepruar ashtu siç veproi. Pra, një anshëm lavdroi prezidentin Vučić dhe kritikoj ashtë për sa që tha se tani do të filloj të ju tregoj edhe antarëve tjera për siljet e Kosovës. Pra, kjo përqasje, Bashkimi Evropian për mu nuk është befasi, sidomos si për cjeles dhe në një formë tjetër edhe kritikus, në vazhdimësi përqasjes Bashkimit Evropian, jo vetëm dhe i Kosovë, për ndaj Balkanin të ansi, që ka qeni përqasje dyftyrsie, dhe këtë takimi fundit nëzori disa situata interesante. Nëzori situatën që nuk qenë ka kryeministi atë që fuqishëm për t'i përballu presionit. Nëzori Bashkimin Evropian me shumë ftyra, por që në një moment caktum ndoli ftyra e vërtet e tyre. Të një anshmëris në pozicionin jo të dur për të qenë një anshëm, pra ishë një lehtësues dhe u kritiku një anshëm e që Kosova, që për para Serbia pamarsisht gjitha situata që e në kriju, kur Bashkimi Evropian nuk ka pas një përqasje aqë rigjide ndaj Serbisë o pat atë ditë ndaj Kosovës, dhe në anën tjetër, pozita në Kosovë, duke provu me shfrytëzuar situatën, boni kritika të fuqishme edhe të pavend ndaj gjithë procesit. Pra nuk ishte, si me thonë, në rolin e opozitës si që neve ishme imësume për para. Pra ishte kërkuse e një kompromisi. Dhe në këtë rafsh, kompromisi erdhi, opozita tani se që nuk e ka atë fuqin, ose nuk duhet ta kishte atë fuqin, për thonë i gjonë. Pra është që kompromisi erdhi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës një, si me thonë, u involvun prap, dhe ajo që ka është ajo që doli prap në shesh në këtë rënditin që përpërvoj me e bo, për para, raporti i Kosovës me faktorin ndërkombëtar është ditë që Kosova nuk e ka fuqinë plot, mirë po konë si ma përfit ky raport dhe, si me thonë, ka pas prova që është nxjerr Kosova, që gjëja sa e po vendosë për diçka.
dhe qeveritë më pashmes kanë ditë këtë me bo më mirë, dhe qeveria aktuale, si me thonë, me këtë si situatë, se mos ajo fraza që tani po flet Bashkimi Evropian dhe SBA për Kosovën, pra u largua pamarrësisht pse prap Bashkimi Evropian konkretisht SBA e patën në tavolin përfaqësuesin, po them ashtu, zyrtar të Republikës Kosovës në këtë dialog. Pra u shpërfaqen shumë situata të, si më thonë, trajektorës tip procesi dialogu dhe erdhëm deri te një pikë ku keni parasysh, kam thënë më përpara, këto dialogun e ri të kryu negociator Bislimi, informatat se ka një marveshje, po dalin vetëm për mes Twitterit. Dhe për para, është dosh që del marveshja publike, të ketë një sigla ato në letrën përfundimtare, dhe tani nuk kemi nevojë më për këtë, por që po në informojnë vetëm për mes Twitterit dhe qytetarë po e marrin, pra është një farloj, se që më duket, për dirësa nuk kanë letër, ose s'paku nuk është publiku, dërim tani, a zakonisht për para është publiku, për shumë, është ka ndodhë një marveshje, është publiku në letër dhe ka po opinioni publik. Dërsa tani kemi vetëm në Twitter, del përfaqësues i lartë Borrell, më pastaj përkrahja, ose retweeti nga tweeti i krye negociatorit Kosovës, dhe gjithë shka shkon vetëm informim. Neve nuk e kemi po, s'po ku ju dhe i tani, unë nuk e kom po, marveshjen, si me thonë, letër, që duket se qka është siglu, nënshkru, ose arë si përfundim, me spalve. Por kemi vetëm informacioni, se kemi një marveshje ku Serbia më nuk dhe të lëshoj targa, dhe Kosova nuk dhe të vazhdoj gjobitin ose kërkimin e drejtës, që qytetarët e vendit kjenë targa legale, dhe tashi interpretimet jenë shumë ndryshme. Kemi targa cilat i kemi konsiderue ilegale me pompozitet, po them i kemi konsideru pa aludoj tek qeveria, kurse në kapasitim, si me thonë, njohësit ju në proceseve, vazhdojt mendoj që targat këmë janë ilegale, në shpërputhje të dalë me rendin kushtetues të vendit, dhe se qeveria me këtë marveshje i pranoj si të mirë qena, me kushtin gjëjëse që mos të lëshohen mo. Mirë po, keni parasysh, është e pashpjegueshme në total detalit e marveshjes, pra ata se cili mundet me dhoni mendim të vetin, për shembull, po bëjë sop mund me dhoni mendim, thonë, këtë targa me të vërtetë Serbia më në udëlshej, po kur e blinë kjerin, për në qofë se i e pronar një, pronari i caktum, ato targa nuk ndrohen për çdo vjet, ato targa vazhdojnë, po nuk lëshohen të reja, më falë, do më thonë, në qofë se blenë kjerët të reja, registrun kjerët të reja, atëherë nuk do të ketë për ta targa të reja. Pra, një qytetar me këto targa për këmë ngjeshme, mund të vozis me to, sot dënë me mojt atë kerë. Pra, këdhe kjo është e pashpjegueshme. Pra janë të gjitha këto, si me thonë, nuanca që mujna mi diskutu se cilin formën e vetë. Po që sot edhe lista serbe doli me një shkrim në Facebook, o thajë se të targa pra mund të vazhdojt a fatë e tyre, edhe pa një shkrim të gjatë një farforme, thajë se këtu janë valide ende. Po, faktikisht janë. Dhe me thonë, targat... Dhe dhe mundësin që mund të vazhdojnë të tyre fatë e tyre. Targat KMPR janë validet. Kur flasën të ashe, këni parasysh, se po... Po flasëm gjithkohës për targat që ka qenë problemi targat. Tashi, konspiracionet, mendime që këto ka qenë vetëm një arsye, kjo është tjetër gjë. Mirë, po në qofë se flasëm për targat që kanë qenë pjesë e marveshje më parshme, dhe keni parasysh në prononcimin e Petër Stano, që është zëdhënë si Bashkimit Evropian, njona prej pjesëve ato thëtë se palet janë të pajtimit që të gjitha marveshje të jetësohën gjatë procesit dialogu. Pra për viti 2010, pra nuk do të kemi rishikim marveshjes, nuk do të kemi mos pranim marveshjes, po do të pranohen, që i bie edhe marveshje tjera, pra ka një pajtim që të kemi edhe marveshjen e Bruxelli viti 2013 të realizushme në të ardhmen. Pra, tashi, jo shumë bukure e parashtuat pyetjen edhe thatë se si është e mundshme një ditë për para, ndodhje takimi, pompoziteti, ngjarja, dy ditë më pas, që ka fitum nga kjo proces si Kosovë, për arsye se aktualisht është kryeministër Kurti, mirë po Kosova është e përjetshme dhe veprimet e qeverive caktume, aktuale ose,
e kanë efektin që e ndjekun pas dhe, edhe Kosovën, pra, dhe Kosova dhe të pësoj me ato, si që ka pësu shumë në shumë momente, dhe në këtë rafë shumë nuk i gëzohna, në asti mënyrë, dështimit të kryeministit aktual të vendit, për arsye se kjo ndërlidhet me Kosovën, si që kemi pas të raste tjera. Dhe në këtë rafë shumë, unë konsideroj që ka qene qëdishme, se si u bëhe pranushme pas dy dite, pas një stuhien gjarë i shku kryuë për shtypja që nuk po dëgjojmë ndërkombëtarët, nuk po koordinohemi ngjashme. Pra ishin këto shumë dëme që ju bën procesit edhe pozicionit të kredibilitetit të Republikës, si pasoj, po thema edhe këtë shprehje po e përdori në vazhdimsi, se kështu po e ndjeje dhe kështu e po e shoh këtë veprimet e njëpasnjëshme të kryeministrit, që janë, si me thonë, veprime në nënyrësh, që si me thonë, në një moment caktum, po të kryohet për shtypja që nalëse nuk bën në asnjë mënyrë me qenë shumë ndjekës, po them, i një personaliteti që po ndronë qëndrim aqë shpejt, dhe nuk është se është duke, si me thonë, ndjekat atë njeri unë e opozitës, vizë, të uzës, në gjajshme. Pra, kemi ndryshim të shpejt. E keni parasysh, se cili politikan ndryshan. Ndryshan parasysh se ndryshin në rrethonat. Mirë po, ndryshime rapide janë dëmshme parasysh se t'japin shumë shpejt një perëndim të thellë dhe si me thonë, ke kriju një aurë në opinion se e drejta është nënën tonë, dhe në moment saktum, kjo aur për ndryshon në formë rapide. A mund të jenë to si pasojë në nënshkrimeve të mëhershme në këtë rast nga ish-kryeministri Isa Mustafa në vitin 2013, dhe tash më një farë forme këta parësyetorin që janë gjërat të përfundura më një farë forme vetëm se do të zbatuar nga qeveria aktuale e Albin Kurtit, edhe pse në këtë rast kishte kërkesë edhe nga SHBA që ta shtyja fatin e të orgave më një farë forme, pra i refuzoj kërkesën e SHBA-s që pat kritika të shumta dhe të ashpra nga opozita, madje pat fjalor jo të mirë që keni reaguar edhe ju këtë rast se si e quajtën presidentën dhe pashtu kryeministin, një farë forme, pra nga një vit e sa ishte kërkesa e kthej në një marrëveshje cila është si është në për momentin. Tash, unë e thash edhe në fillim, kritika veprimeve të qeverisë duhet bazohet në fakt dhe në asesi në urrejtje. Për arsye se me këto veprimet e disa personalitete tjetës publike në Kosovë që janë provu dhe janë, si me thonë, të perënduar në një formë ose tjetër, më u përdor shprehjet ose krahasimet në kushtet normal do duhej këto krahasime të sankcionoheshin me ligj. Kosovë i Ballkanit për faktin që të krahasosh veprimet caktuame me një personalitet siç është Kosovë i Ballkanit, do të thonë kështu me qujt. Me gjitha të bëma se që po i zbej atë pozicionin që ka pas aq të mërshëm periudhë të caktuar historike. Me disa veprime që munden munden më kritikue për mos kryerje të detyrave të tyre dhe obligimeve kushtetuese në rastin e presidentes ose në rastin e kryeministit për ndryshueshmërinë radikale të tina dhe si më thon lëshimin e bajrakut në momente ku nuk është pritje mundet me lëshue. Por që, po them prap, në qoftë se lideri politik promovon një vi e cila nuk është se njëhet për kompromis, edhe në fund arrijet kompromise që po i hupin kredibilitetin e pozicionit Republikës, unë konsideroj që duhet bëhet kritik dhe unë në këtë rafë shoh që opozita në Kosovë duhet të ishte më e qartë, do duhet të kishte një vizion dhe të ishte më agresive në vizionin e saj. Fatkeqësisht dhe për pasoj të opozitës aktuale kemi edhe kësa situatash të ku kryohet si me thonë rëmuje madhe, kryohet situatë pasigurie dhe në fond vjet dhe në moment ku kemi prap nëmë, keni parasysh që është kritiku fuqishëm stabiliteti nëmë në trujtjes paqës. Dhe tani kemi atë stabilitet. Dhe është e çuditshme se si ndodhë kjo ndryshim kaq radikal, ku je kundërshtues i madh i paqtimit, në emër të rujtjes stabilitetit dhe në fond
ti po e merë tash, si me thonë, bajraku në stabilitokratit, pak ka nonsens këtë rafshi, mirë po opozita konsideroj që nuk ka qenë rolin e duhur në kuptimin e tërheqjes vëmendjes se Republika duhet ruajtur, partneriteti, pa tjetër mirë po sot opozita duhet njëtë e knaqën me këtë marveshje në fundit, ka qenë njona prej atyune që ka bo presionin të parësyshë momentet caktume, dhe nuk ka posat, si me thonë, guximin që të tregoj neve partneritetin du me rujt, mirë po këto janë, si me thonë, si limitet të ona ose në gjesh me dhe, mos më kryu situata ku sëtë unë nuk e di qka mundet me kritiku opozita në sotë. Me zëshmja ka qenë, a këja në këtë rast kujtori soja Ramush Haradina, i cili nuk i shkojës në takim kryeministrit, pasaj patë dhe disa fjallë të rëndët të cilat e do publikua në median sociale, por që pra pasaj ju gëzu brëm fatikisht kësaj marveshe duke u ruar kryeministrin dhe Kosovën në përgjësi. Tash, ishë kryeministri Haradinaj, deputeti Haradinaj, ka një vi politike që është e takati ti, dhe nuk është, si me thonë, aqë shqetsuse në ndryshimi caktum të kaj. Sepse njëti që kundështon të ose kritikon të Albin Kurtin që po bjen desh me Amerikën, nuk e pranën të kërkesën Amerikës për heqin e toksës, gjë që bësoj urzua nga qeveria. Tashi, paralele e mirë dhe është mase sakt, për shqisisht e edhe ajo njona prej kërkesave, që është edhe kërkesa që, si me thonë, mos të ketë taj presion në madhë për që është demarkacioni që është bo më për para, ose për toksen. Unë për them prapë, qka për mungon, aje ndjesia që Republika Kosovës është shpollë në 2008-ën, dhe tentimi për këtë Republikë Kosovës, këtë shtetë, si me thonë, mjadhon spoku kredibilitetin, e egzistencës si shtetë. Shumë në regullë, gjese cili e din që 2008 orë si pasoj e shumë rëthonave, përveç angazhimit, luftës, shlilimtare, patësore, mirë po, si me thonë, mbrojtës kryus i këti formatit Republikës të unë, është faktorin ndërkomtarë, Kongresit të Bashkimit Amerikës. Dhe këtë raport me dërëtje do të duaj me pas gjese cili të pa diskutushëm. Dhe gjështë i konë mirë me uhjek prej diskursit politik edhe kritika në këtë farrafshin pra ose me ose kunder. Dhe me qenë, si me thonë, një loj vje konsenzusit për gjithëshëm politik që këtë qështi nuk do të avëm kur në kontekst të diskutimit publik. Kjo ndodhe dhe kjo është një loj fatkecije dhe unë konsideroj që tashi shumire nga jetë paralele, është e vërtet që ka qenë edhe toksa dhe ka posat e një presion dhe bedaj presion nuk u hoq, tash dikush mund me thonë që shef toksa u hoq kur në kryet të vendit e rdhe kryeministri Kurti, po nuk u hoqë sa ishte në pushtet pra koni, ndështa mundër me posë një dalë e mirë, po kjo është për sarkozë ma shumë. Në këtë rafsh, unë them se leadershipi politikë në Kosovë, në përgjësi, duhet të qarru një situatë. Nuk duhet ta vendosë në diskursin publik në jemi pra Amerika, në ujni të kunder të asë në gjeshme. Pra, kjo që është me uhjek nga diskursi, për arsye se nuk është asë solim, asë fitim, i mirë në qofë se kemi këso situata që u kryu në kove të funit fuqishëm. Êshtë një mjetë një faforme të edukon në është taj fuqishëm, i opozitës që përpërdor ndaj kryeministit të tanishëm Kurti, me qenë se dijen protestat ose qëndrimit e tyre të mëhershme, dhe përmëndohme një faforme që ta zvendë është ta mardënjët mes kësa qeveria dhe shteteve të bashkuat e Amerikës, që asë njëherë asë ambasadori i tanishëm dhe asë të tjerë nuk e kanë thënë që ka raportet të ftohura mes këtë ras mes kryeministit apo ish liderit të dhe vendosjes, e që është ende liderën. Fatikisht ka pasë ndoshta disa fërkimet vogla, po gjithsesi jo ato që farë përëtët opozita. Unë e thash, karta që është përdorë fuqishëm guvët funit, që unë maksimalisht në kapacitet e mi mundu me sqaru, mos përdorët karta që është përdorë fuqishëm të sulmojmë për të kritiku për bomat e veta, qeverin Kurti ka hapsirë së të dush në gjdo rëthon në gjdo moment. Mirë po, diskursi që është përdorë në Kosovë, kove të funit, me pompozitet për të sulmua, se gjëja këna qenë ka
jo, si më kundër amerikan, ne jemi më pro-amerikan, kjo me dëvërtitë një diskurs kur opozita nuk e ka një vizion të qartë, edhe nuk e ka një përqasje, po them ashtu, stoike të qëndrime të veta në raport me bëmat e qeverisë. Çka tash e tutje se përket kësaj marrëveshje e cila u arrit në Brëm, edhe pse tash po, pra po shkruajnë portale që Kryeministri i Kosovës nuk u vend ka thënë të tjera që marrëveshja e brendshme nuk është marrëveshje për targat, ne u morëm vesh që t'i ndalojmë veprimet në mënyrë reciproke, nuk do bëjmë gjëbitje për targat, këmë dhe do t'i japim hapësirë propozimit evropian. Si pas Kurtit, nuk është ndryshuar, por shefi i BE-s ka ndryshuar deklaratën këtë rast e kë Borrelli. Është referuar që ka ndryshuar deklaratën të fundmi thuat nga disa portale. Ka pas qëru shmërit mdoja, dhe më përthem prap, kërmisi vendit ka problem të fuqishëm me sqarimin e situatës dhe tashi, ajo është kriminise, në kushtet normale nuk do të duhej më të përdorte metodën e krijimit të amullis dhe të krijimit të situatave të pasqarueshme. Marrëveshja ka ndodhje, është lajmëruar përmes Twitterit, që është lajmëruar që ka ndodhur një marrëveshje, mirë po marrëveshjen ende nuk e kemi pa dhe s'për pasoj lihen këto hapësirat. Unë kam kritikuar fuqishëm mos transparencën e procesit dialogut aktual. Keni parasysh, në qovë se është bërë thirje aqë shumë për pasjen një transparencë në dialog vite më parë, që tani kur po e krahasojmë, po më vjen keqë, me thonë, po ata kanë qenë ma transparent në dialog, pra qëtëtarët kanë qenë, kanë pasë qasjen ma të shpetë, në gjarje, në informacion, në kuptim në saksis dhe mos të lanë hapsir për dy kuptimësi, edhe pse Bashkimi Evropian e ka pasë këtë metodë. Kanë qenë por kanë qenë më të sukseshëm. Tashi, na po vlasëm për çka doket. Tani keni parasysh, në qovë se nuk kemi vetëm informacion për mes Twitterit, nga Borrelli se kemi një marveshje, po marveshje nuk e kemi po, ta shi litë hapsir, ta interpretoj, ja kemi një marveshje të mrenshme, ja është marveshje jashtme, jo burë, nuk si pas asoj që ka thuët në prononcimin e Petër Stanos zëdhënësit BE-s, dhe asoj të përfaqësuesit Borrell. Qytetarët e Republikës Kosovës, me targat për këmë e në gjajshme, kanë mi përdor ato pa një problem. Republika Kosovës, qeveria soj, nuk dhe shqiptoj dënime gjoba për ata që nuk i ndrojnë. Dhe nuk ka garancion prap se këta qytetarë këtë periudhë dhe të shfrytëzojnë për t'i kalua ato, në që përse po flasim gjithë kohën, për çështjen e targave. Dhe jo me në tërthur këtu që e stabilizum çështjen me targat, përsy se kemi synimin të planit gjithë përfshirës Franco-Gjerman që e kanë qëndër njohjen. Gjithë cili plan, edhe kjo është i pat, nuk ka transparencë dhe sëqarim këtë çështje, përsy se edhe në këto pak informacioni që kanë dalë, qoftë nga që jenë publiku nga portal, qoftë nga intervistat e leadershipit politik për çështjen e planit Franco-Gjerman, prapë edhe këtu nuk ka sqarueshmëri. A është njohi janë qender, a është njohi, a do të, si me thonë, a do të vëhet një pik të i raportje dhe do të kryohet një fazë tjetër. Pra, kjo mos transparencë, len hapsirë për me bo manëvra, jë marveshje më nashme, jë marveshje ashme, jo. Si pas asoj që ka dalë, qytetarët sërbë të Kosovës, jo qytetarët sërbë, qytetarët me targa të konsiderume me të drejt nga se cila qeveri ilegale në Republikën e Kosovës, që janë të shumë prej Serbisë. Do të kenë drejt në udhëtune për Kosovë pa i prej kërkush. Pra, në një formës e tjetër, konvertohen në legale. Dhe por, Serbia nuk do të stampoj, nuk do të shtyp, nuk do të printaj, nuk do të nxjerë, mo, targa, në qovë se dikush e bleni kërtëri, edhe kjo mbetet me opo. Ndërsa Kosova nuk do t'jep gjoba. Pra, është një loj stabiliteti, në mënd të poqës dhe në mënd të mos posis e një konfliktit armatos dhe që gjeja se kemi qenë të kërsnumë. Por e që farë është interesante që edhe ja më parë që organizoj protest lista serbe në veritë Mitrovicës, por edhe dja po para dy dite tek gratë që protestuan, ishte një protest parësore që ne nuk kemi mësuar të i shofim edhe fjallori ishte pak më i butë se sa herat e tjera. A është kjo një mesaj që Vučići i cili normal dirigjon dhe listën serbe ka po që nuk mund është të bësh zgjidhje për mes dhunës apo deklaratave tendencioze? Tashi, është mëse vërtet që prezidenti Vučić po mundohet me çdo kusht me dalë gjëja se prej asoj gëzhojës vjetër. Mirë po, shembull eklatant, përveç kryen në Kosovë,
që kjo është e njëjta vijë dhe njëjta taktikë që po e përdor prezidenti Vučić. Përveç saj që e thani ju se në Gračanizje ishte një protest, dole ngrat, dhe kjo është tentimi për me bani kopje të situatave të caktume me Kosovën e para luftës, po që nuk kanë asgjët përbashkët, hiqiq asgjët përbashkët, por që prezidenti Vučić po provon të taktikizoj. A i këto po e bënë në Kosovë, a i e bënë në Sanxhak, ditë më parë ku citoj një ajet Kurani, dhe ishte, dhe më thonë, aq interesant dhe më falë, po kush beson ty me këtë ndryshim, si më thonë, shkojmë pajmon. Dhe në këtë rafë shumë konsideroj që kjo taktik aktualisht në momentin e caktuar po i dhajez. Mirë po, edhe ata se në një formë tjetër po e din që në një fazë jemi, dikun jemi, po mu, problemi është që neve, qytetarët e Kosovës, nuk po e dim cilën fazë jemi. Gjithsesi, as qytetarët serb nuk po e din cilën fazë janë. Mirë po, spaku, vijat po, sikur po dijen ka hënë nivelin e përgjithshëm përfundimtar të një procesi, siç është ky dialogu mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe nga trash, unë konsideroj që Kosova maksimalisht do duhet me u koncentru te pozicionit dhe te përqasja vetë. Por të kriza institucionale në kuvend, pra deputetet u larguan apo dërzuan mandatet e tyre, u kthyen disat e tjerë, por përsëri mungon numri i sakt që e plotëson numrin e deputetëve serb. Tash pas kësaj marrëveshje si do të jetë situata? Jo, tash kështu, një sqarim. 10 deputet të listës serbe që ishin përpara, do të thonë, largohen. Dhe kemi sipas asoj renditjes që e kanë dërzuar përpara që kanë qenë proces zgjedhor për syse ata nuk kanë qenë 120 kandidat, po kanë qenë më pak, duket janë 40 për 20 vende, për 10 vende, ose si shkon kjo rregulli i kandidimit për pozicione të caktuara dhe kanë mund të jenë 10. Mirë po, janë vetëm 9 deputet, për arsye se një deputet ka një proces gjyqësor, për arsye se ju kujtohet juve masakrën e gjenocidin, po quaj, në meje, minimizoj edhe përpasoj gjykata dhe shqiptuni dënim dhe nuk e ka drejt. Pra, nuk është problemi i kësaj, po është edhe është plëcu me një, si pas rënditjes, që e merë KQZ-ja këtu që shkojnë, është plëcu me një, si me thonë, deputet të pjestarë të komunitit serb nga iniciativa qytetare drejtësi, si që pëtë juani që këtë një SPO. Pra, janë 10 deputet në kuvendin e Republikës Kosovës që të cilët përfaqësojnë pjesëtarët e komunitit serb, 9 prej tyre janë prej liste serbe dhe një është për një parti e tjetër. Tashi, si me thonë, me veprimin e daljes lista serbe, ata e humben, si me thonë, një deputet të listës e tyre zgjedhore, dhe kemi një deputet një liste tjetër, që në herën e fundit kur bën betimi, është i vetmi ai që nuk doli nga salla dhe nëmë djerë dolin, pra është i plëcum. Tashi, këtë deputet varet se qëfar do të ketë. Pra, si me thonë, lista serbe në këtë rafsh, në që ose këqyret nga aspekti i përqasës tyne që kanë qenë, as pak demokratike si listë zëdhore, ajo është me minus një, dhe në këtë rafsh do duhej shiqu se si po vepran tani kë deputeti nga një parti tjetër serbe. Dhe në një farforme është në favor qeverisë kë deputeti jashtë listës serbe? Varet se si do të vepraj, aja ditë në jetin salë, ndërsa 9 deputetet tjerë nga lista serbe e lëshun salën. Dhe situata për momentin është të qetë? Stabile. Përshka ka saj që edhe ambasadori amerikan dhe të tjerë thatën që është mundësia e një përshkallëzimi situatës nëse nuk arrit një marrëveshje. Është ke marrëveshje me rit e SBA-s, apo mbetet përshkall këtë ndërmjetësuesve të Bashkimit Evropian apo Francës dhe Gjermanisë? Projektorët e Kosovës të interesit politik do të duhet të lidheshen maksimalisht dhe të shiqonin vetëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe Bashkimi Evropian nuk ka pas kur në i farë merite specifike si Bashkimi Evropian në raport me Kosovën. Bashkimi Evropian në raport me Kosovën ka qenë jashtë zakonisht jo korrekt në gjitha fazët. Shtetet Bashkuara të Amerikës
si me thonë, kanë majt një vit politikës tyne. Korrekti, korrekti o vije politikës tyne, kurse bashkimi nuk ka pas kur një vit. Dhe në këtë rafsh, edhe kjo loj marveshje, dakordonë, se përshu se Bruxelles gjithë ka produk së tituj, është kryekput, duke të sëtë është se tite e falenderimeve që bëhat në Shëba dhe Kosova duhet jetë falenderus, shtetëve të bashkumet Amerikës. Qeveria Kosovës ka bën degradim të kredibilitetit të Republikës që është imaginu që do të ketë gradim në kuptim në rujtje se asoj s'poku një marë që Kosova e ka një farfuqijet vendosjes, do në më shumë është degradim, kurse Bashkimi Evropian vetëm e kalzoi fytyrën e vet në gjitha proceset, të që do të tregu në vazhdimësi, keni parasysh çështjen e liberalizimit të vizave, vjen momenti ku thuhet me 1 janar 2024-ën. Më fal, çka po presim për gjatë kësaj periudhe, po presim dialogun. Pra ndërlidhen me dialogun që. Po fal që do të shtyta fati përsëri për shkak të mos arritjes së marrëveshjes mes Kurtit dhe Vučićit. Tash ky vit është dhon hapur, për herë të parë, po ama kësaj herë po del hapur Bashkimi Evropian, cila është arsyeja pse po bëhet 2024-ta. Pra, 1 janar 2024 hapur është dialogu Kosova dhe Serbia. Dhe është nonsens ajo pjesa, jo Spanja e ka deri me 31 dhjetor dhe më pastaj për gjë se mos më marrat kundërshtin që kanë keni parasysh jo racionale se gjëja se kemi shkel drejtën ndërkombëtare dhe kjo është kryesisht e pallogjikshme dhe kjo është edhe pengesë që qeveritë vazhdimsi nuk e kanë shfrytzuar GND-n, opinionin GND-s për të treguar të vërtetën se nuk ka të bëjë me shkelje ligjit ndërkombëtar, mirë, po është një arsye vet e tyre, më thonë e shtetit tyre. Dhe Bashkimi Evropian në vazhdimsi kur s'ka pas. Tash, kjo shtyrje kryekput për herë të parë zyrtarisht thotë se po ndërlidhet me çështjen e dialogut. Maksimalisht jemi mundu që mos të ndërlidhim, po Bashkimi Evropian zyrtarisht dhe tha, liberalizimi i viza bëhet me 1 janar 2024-ën, edhe gjithë procesi është i ndërlidhur me çështjen e dialogut. Që bie nëse nuk arrin ndonjë marrëveshje, vizat prapë do të na shtyhen. Ose foti për viza. Bashkimi Evropian ka rregullisht i gatshëm me gjithë arsye, për arsye se kushtet e përcaktuar nga Bashkimi Evropian për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës janë plotësuar çmati. Por që Bashkimi Evropian njerën nxorri demarkacionin, kusht që nuk ishte pa në asnjë hapësirë ku ka pas këtë problematikën e liberalizimit të vizave me Bashkimin Evropian. Më pastaj erdhë jo stabiliteti politik, pra hapur dhe zyrtarisht Bashkimi Evropian e tha që arsyeja është dialogu për me orderit e liberalizimit të vizave. Dhe është interesi Kosovës që të bëjë një marrëveshje sa më parë, me qenë se është i vetëm i popull i izoluar në Ballkan? Unë e kësha pas qef, kërë thash në fillim, Kosova me bon gjithë dhe veprim për arsyt Kosovës. Pra, ka nevoj një sonë të në fundit qytetarë i vendit me ndije bre këtë shtetë pak, ndije pak, se duke mos besu që na kemë shtetë, tani këta që po janë qytetarë, po bon për shtetarë, dhe ende nuk pe kanë idejnë që ka shtetë. Dhe respekti po shkon munges. Do të thonë, bëhet si qytetarë ndjen valla nuk ka shtet në Kosovë, këtu s'ka shtet, këtu s'ka shtet. Pa pushtetar, je ministër, je kryeministër, je zëvendësministër, deputet o burr, je deputet i Republikës Kosovës. Dhe nuk e ka prapë këtë ngjësi. Dhe unë kisha pas qef që çdo veprim partneritetin, vartësinë me faktorin ndërkombëtar dyqysh bërë në situatë të caktume për arsyet të respektit për shtetin me bomba, me kamuflu pa këtë farë edhe në qofë se keqit varshmëri dhe jo, si me thonë, me konë këtë përfushë që po të diskutojnë tani për Kosovën dy palë ndërkomtare dhe kjo është ai momenti ma si me thonë, ma i pa dëshirushëm si qytetarë i vendi me përjetua. Nuk do të duhe në asnjë mënyrë, neve kemi pasë raste plotë e bëm dhe demarkacionin, në regull, me gjitha të hallakomat, me gjitha të probleme, u bëm demarkacionin. Hajde vizat, s'ka viza. Pra, unë kësha posë qef që, tash, qëfar në gjithësi e kryo të qytarën që ose duhe, Bashkimi Evropian ka vendos me në e bëm liberalizimin e vizave në vitin 2024. Aje, kur farë, bile dhe lajmi, kur ishtë që para dy dita, ose si ishtë, shkaj kështu, si kur gjetë, si me thonë, kamera shi nesër, zbjen shi. Po s'ba normali, më tashtë. Dëmëhon edhe, humba e ndjesia, mirë po po themë,
edhe qytetarë në qofë se humbat ndjesinë dhe ndjehet rregullisht, shteti do duhet që të ketë atë vinë vetë, se shteti në kushtet normale do të më funksionojë pa emocionin, pa... Ndëruar, falënderit shumë për kohën, shpresojmë për ditë më të mira për Kosovën. Gjithsesi, shumë, lutem më dhoni që me të vërtetë punë e madhe me postet. Atë të ndëruar shikues, kaq për këtë pjesë të tretë, sigurisht për emisionin e sotshëm, deri nesër, mirëmbrëmje.